Rikualifikimi urbani i bloqeve të banimit në rrugën e korpusit tek palatet ndërtuar nga Indi Kombëtar i Banesave po shkon drejt përfundimit, një zonë e re lagjës numër 2 të qytetit, e krijuar pas vitit 90, e ka patur të domosdoshme ndërhyrjen jo vetëm për infrastrukturën rrugore, por dhe shërbimet. Një ndër projekte që arrim të përfundojmë si mas kontratës dhe angazhimit ton, është rekonstruksioni i bloku të palateve të ndërtuara nga Indi Banesave gjatë viteve, një ndër bloqet që ka vuajtur për infrastrukturën dhe shërbimet. Kemi realizuar të gjithë infrastrukturën nëntokësore, kanalizimet, ujin e pishëm, po përfundojmë shlesat asfaltike, kuptohet gjelbërimin dekorativ dhe pa tjetër ndryqimin rrugor. I krijojmë hapsinën një bloku transishëm të pallateve për të shërby familjeve, fëmijëve, për të shërby të gjithë atyne që kanë nevojë për akses në një zonë të jetë amortizuar dhe ku nevoja për të nërhyka ka në jashtë zakonçme. Ne dim shumë mirë që nevojat në Shkodër, në çdo njësi administrative, janë edhe më shumë. E prandaj ne hap pas hapi po ndërtojmë, po punojmë. Unë jam e bindur se duke ecur kështu bëjmë të mundur që kudo ku është nevoja, ne ta gjejmë mundësinë për të investuar. Në këto momente që po flasim, ne po hartojmë të gjitha projektet për cilat jemi angazhuar në periudhën afatmesme, në vitin 2021 dhe në dy vite që vijnë pas. Investimet po realizohen falë kontributeve të qytetarëve, pasi nuk ka asnjë ndihmë nga qeveria, theksoi Ademi. Angazhimi jon mbështetet në mundësitë tona. Por duhet keni të gjithë parasysh që ne e bëjmë në sajt kontributet e qytetarëve të Shkodrës. Ne nuk kemi asnjë ndihmë nga qeveria. Ne e bëjmë këtë në sajt të mirë menaxhimit që bëjmë me ju, me të gjithë njerëzit bashkë. Ky është një model i mirë i vetë qeverisës vendore. Prandaj ndihma dhe mbështetja juaj për të gjithë është një kërkesë në mënyrë që të bëjmë të mundur që të arrijmë më shpejt, të bëjmë më shpejt të mundura pikërisht këtë model të investimeve që realizojmë në Shkodër. Ne nuk po punojmë vetëm këto, po punojmë në çdo njësi administrative. Jemi gjendur në çdo fshat dhe po projektojmë investimet tashmë të dyta të treta sepse kemi investuar në çdo zonë. Me fondin e 7.8 milionë lekë nga të ardhurat e Bashkisë Shkodër është ndërhyrë në disa pjesë të kësaj rruge.